Përshëndetje të gjithëve. Jam Ambra Meda, jam 17 vjeç. Voj nga smundja e rëndë të tumorit. Sigurisht, të kuptosh që ke një tumor është e vështirë brenda teje. Thua pse unë, pse Ambra, Ambra ka qenë gjithmonë e shëndetshme, që do të më ndodhte pikërisht mua kjo dhe jo ndonjë tjetër. Por e dini pse? Zoti dhjet një prof sot, që ti të jesh më i fortë nesër, dhe ta përballosh jetën me gjitha bukuritë dhe vështirësitë që ajo ka. Në kjo experience, kam fituar vërtet shumë. Kam kuptuar sa e rëndësishëm është shëndetin njëri në njëriut. Sa duhet ta vlerësojmë në ato, ta vlerësojmë veten, ta pranojmë ashtu siç ne jemi, ta vlerësojmë ato, ta pëlqejmë dhe të ndihemi mirë. E bëra këtë video jo për të treguar që çdo njeri duhet të jetë i fortë në jetë, por dhe për të përcjellë atë mesazhin e fortë që jeta ka ulë të mbitet e veta, shkëlqimin e zbëngjen e saj. E rëndësishme është të qëndrosh lart, duke triumfuar mbi vështirësitë. Por e dini për çfarë për më të rëndësishmet. Për vajzat në moshën time, në moshën adoleshencës, sigurisht që pamja flokët zënë një vëndë shumë të rëndësishëm në pamja fizike. Por e dini çfarë? Për mua kjo nuk vlen fare. Fitore, të madhe, të fituar me vete, por dhe nga mbështetja juaj, sepse sa do shqetësime që mund të kemi çdo ditë, ishtë kujtoj ju në mendjen time dhe marë fort për të ecur për para. Shpresoj që nga kjo video të kuptoj çdo njeri që do të ishi fort. Dhe me mbështetjen e gjithëve, bësh akoma më e fort. Mbështeteni njëri tjetrin, dueni njëri tjetrin. Jeta është e vështirë, por është shumë e bukur. Ju dua shumë të gjithëve. Dhe mos haroni që zë të harroj kur më shtetën tuaj në momentet e mija më të vështira. München, 2014. Ambra Meda.